kesh apo të mos kesh para për të qenë i lumtur. Pyetje së mundimshme kësaj radhe i është përgjigjur edhe profesor i nderuar për Parim Kabo. Duke shkaktuar jo pak reagim në rjet, profesor Kabo është shprehur se fytyra e pasanikëve është e zymt nga shqetësimet, sepse paraja blen sende, nuk blen liri, dhe liria nuk është send, por frymëzim. Një ide për jetën kjo, gati në kundërshtime vrullin e një pjesë të mirë të njerëzve për të akumuluar të mira materiale dhe për të shtuar kapitalin me shpresën për të ndjerë më mirë, më të sigurt e për të rritur standardin e jetesës. Por vitet e fundit edhe shkenca është shpenzuar për të dalë në një konkluzion dhe si pas saj nuk duhet të kaluar në të ardhura plotësimi e nevojave parësore, të pasurit e një shtëpie, përballimi i shpenzimeve dhe udhëheqja e një jete me dinjitet. Shtimi të ardhurave për te këtyre nevojave, ton shkencëtarët, do të çonte në një prishje të ekuilibrit dhe përjedhoj prishje të qetësisë në jetë. Jemi në studio pra me të ftuarit e mi, të cilët do t'i prezantoj me njërë dhe si që kuptua do t'flasim për lumturinë që na sjell ose jo paraja. Dhe jemi me Besian Alikën, mirëse erdhe në studio me mua. Mirëse erdhe, Gjeta. Useini, mirëse erdhe në studio, dhe Dorina Azo. Faleminderit për ftesën. Atëherë, paraja e tepërt na humb ekuilibrin. Pra, kështu ishte pak a shumë edhe mbyllja e konceptit në insert. Është e vërtet apo jo? Sheki. Jo, nuk është e vërtet. Pse duhet paraja e tepërt të na humb ekuilibrin dhe kur është paraja e tepërt? Unë them, çdo para është e tepërt nëse ti nuk je krenar me mënyrën se si ke fituar paratë. Dhe paraja është energji, është një energji e mirë dhe nuk ka asnjë parametër këtu që do duhet të konfirmonte të kundërtën se paraja do të bëj keq ose do të bëj të ndihesh jo mirë. Paraja është lehtësim, paraja sjell liri. Paraja ofron mundësi që ti të shtosh vetes vlera dhe po ashtu të ndihmosh shoqërisë, të shtosh vlera në komunitet. Nuk ka asgjë të keqe paraja. Të sjell liri në të shkuptim, paraja të sjell liri, sepse ishte pikërisht një nga këto pikat që profesori sikur e hodhi pak sa poshtë, do me thënë që paraja nuk të sjell lirin. Për kundrazi, unë mendoj se profesori akoma nuk e ka kuptuar mirë energjinë e paras, paraja pikërisht këtë e bon, të sjell liri që ti ta jetosh jetën në dimensionin konform me atë që ti sinon në jetë. Të sjell liri. Të jep vetë siguri, do me thënë të sjell liri në kuptimin jo rrethanor të fjalës, pra, që ka të bëjë thjesht me anën fizike të liris, por të mendimit, apo jo? Në exact. Këtë koncept po e thua. Po, të sjell liri në të menduarit, liri në ndjesi, liri në të vepruarit. Dhe liria që sjell paraja është kusht për të qenë pastaj i lumtur. Nëse nuk të ndihesh i lirë, nuk mund të jesh i lumtur. Kështu që unë për këtë të përgëzoj sepse je personi i parë që po dëgjoj nga ana televizive që thua që paraja të bën të lumtur. Sepse ndoshta pse mos bëhet. Tani duket sikur të tërë po mbështesin këtë idenë që jo, paraja s'të bën të lumtur. Jo, po nuk duhet të jetosh për para. Ne nuk jetojmë për para, duhet të jetojmë për të shtuar vlerë në jetë. Por paraja nuk të bën keq. Unë nuk kam... Në qofë se e ke. Në qofë se e ke, nuk e di pse Besiana, duhet paraja të bëjë dëm. Po, unë mendoj që thellë brenda vetes ne të gjithë jemi pak vetë konfliktues, nëse paraja të bën apo nuk të bën të lumtur. Dhe në fazat të ndryshme, që do të thotë, nëse një fëmije, një vajzë të vogël ti blen një kukull, e bën të lumtur. Ndërsa, nëse është në adoleshencën e saj, nuk besoj se një dhurat e bën më shumë të lumtur, se sa t'i japësh leje që ajo të dalje, të argëtoje, të kaloj më shumë kohë me miq. Të marrja të lejen e prindërve. Po. Shumë e bukur. Po, të marrim më shumë kohë me gjërat me pasionet e saj. Pra, paraja konceptohet ndryshe në moshat të ndryshme. Në moshat të ndryshme. Kjo është ideja. Dorina? Unë, për të vazhduar të kajo që tha Besiana, jam munduar djalit tim, 5 vjeçar, t'i shpjegoj se këto të mirat materiale sa të lumtur e bëjnë. Po më mirë se çdo t'ja shpjegoja unë, më mirë ja shpjegovi e çova dje në teatrin e kukullave dhe atje i kishim shfaqen djali miliarder dhe ai e kuptovi më së miri që paraja është e rëndësishme, por jo para familjes. Ky është mesazhi që ato që mund të sjellë paraja nuk mund ta sjellin njerëzit dhe unë këtu do ta lidh. Është e rëndësishme për të siguruar
të mirat materiale, por jo për të siguruar lumturinë. Ti mund të kesh para për të blerë një vizë luksoze, një shtëpi të shtrenjtë, por nuk mund të kesh po nuk me ato parati nuk blen dot njerëzit për jetuar në për të jetuar në atë vilë. Pra, ajo që është shumë e rëndësishme në ditët aktuale, shikoj që shumë njerëz rendin pas suksesit, rendin pas pas paras, që siç e thash është e rëndësishme për të mirat materiale, por jo për të më rëndësishme është për ajo që na bën të lumtur koha që harxojmë me njerëzit tan, me dashurit tan, ajo na bën më të lumtur dhe kjo është më rëndësishme se çdo gjë tjetër materiale dhe çdo vlerë tjetër pasaj. Pastaj për të menduarit janë pak skeptike këtë, se marr rastet për shembull të shkrimtarëve të famshëm që ishin shumë të varfër, Dostojevski e të gjithë, dhe në atë varfërinë e tyre apo Balzaku kanë arritur të krijojnë kryevepra dhe kjo tregon më së miri shembullin që jo para janë atë. Po ai ishin ata të lumtur edhe pse shkruanin. Ata nuk është se kanë treguar që kanë qenë të lumtur në jetën e tyre. Po të faktikisht, edhe piktor të mëdhenj, edhe shkrimtar, sidomos po gjithë kjo shërbeu për këtë, për të patur ne disa, për të patur vepra arti, për të patur botime, kryevepra botërore, për të patur piktura të bukura, pa ka shërbyer edhe kjo, të themi, skamja në thonjza për të qenë pak i lirë në të menduar dhe në të vepruar. Paktën unë kështu e shikoj në këtë vështrimin tim. Sot faktikisht edhe paraja ka zhvilluar goxha industri në botë. Më thënë që është edhe pjese krimeve, si industria e modës, po themi, apo industria e filmit, që ka të bëjmë me artin, po ashtu. Dhe, do më thënë, duke patur parasysh, do më thënë, këtë kundërshtin, që ndoshta mund të ta bëjë tani në këto momente, thjesht për qëmë pjesë antagonizmit, ideja është që sot duket si kur ka ndryshuar koncepti i paras, apo jo? Në këtë shekull që po jetojmë. Në këtë shekull që jetojmë, në këtë zhvillim që po merë sidomos teknologjia, jemi në shekullin e inteligjencës artificiale, pa tjetër që ka marrë një tjetër dimension edhe vlera e paras. Unë e theksova edhe më përpara, është e rëndësishme për të mirat materiale, por gjithmonë, në qëfë se do të bëja këtë ndarjen, në atë bënd të lundër paraja, ose do t'i përgjigjesha pyetjes e emisionit, unë mendoj që më shumë duhet ta balancojmë atë jetën. Por lumturia çfarë është në të vërtet? Pra çfarë kuptojmë dhe me sensin dhe me fjalën lumturi? Sepse duhet, unë mendoj që duhet të zbërthejmë njërë se çfarë do thotë t'jesh i lumtur, dhe pastaj duhet kalojmë nëse paraja është mekanizmi apo jo. Sheki? Shikom, lumturia është një gjendje e qetë shpirtërore. Lumturia do thotë kur je në ekuilibër me atë që mendon, ndjen, thua dhe bën. Kur këta janë në ekuilibër, atëherë ti je i lumtur. I lumtur je po ashtu kur ti e kupton se kush je dhe pse ke ardhur këtu. Kur e kupton qartë vizionin tënd për çfarë je duke jetuar. Cili është qëllimi jot në jetë, pra? Cili është qëllimi jot në jetë. Dhe kur ti këta gjëra i kupton, atëherë ti mëson edhe një parim bazik. Shiko, parimi bazik i qëllimit është që ne të krijojmë një familje, po themi. Më bazikja fare, do më thënë, për të krijuar, do më thënë, qoftë nga gjinia femërore, qoftë nga gjinia mashkullore, do më thënë, krijimi familjes dhe vazhdimi jetës duke sjell në jetë edhe fëmijët. Do më thënë, për te i kësaj, e kuptuam të qëllim. Tjetër, qëllimi që mund të vijoj, cili mund të jetë. I lumturis. Po, qëllimi i lumturis. Po, do me thënë, çfarë kuptoj me lumturi? Qëllimi i jetës është që ne të jemi të lumtur. Dhe si do të bëjmë këtë, ajo ka të bëj natyrisht me paradigmën që ne krijojmë, e cila përbëhet nga raporti që kemi ndërtuar me veten, raporti që kemi ndaj jetës, ndaj njerëzve të tjerë. Çfarë mendojmë ne për veten, për jetën dhe për njerëzit të tjerë, për botën në të cilën ne jemi? Kjo është eminente shumë se çfarë lumturie ne do ndjejmë, të çfarë formati. Nuk gjendet lumturia jashtë, as tek paratë, as tek të mirat materiale, as kundi. Lumturinë është shumë vështirë ta gjesh. Nuk është lehtë ta gjesh në vetvete, e pamundshme ta gjesh diku tjetër. Për këtë duhet të bijem dakord. Ndërsa asesi të fajsojmë paran dhe themi, jo, paraja nuk të bën të lumtur, ose njerëzit që kanë para, kanë fytyra të zim, të ndjen të nevrikosur. Unë jam njëri që kam mjaftueshëm para dhe jetoj një liri, jetoj një jetën e ëndrave, një liri financiare, jam i lumtur, po nuk të bën paraja të lumtur, të bën puna që ti bën me veten. Sepse ka edhe njerëz që s'kan para dhe nuk janë fare të lumtur. Nëse dhe ishte e vërtet kjo se paraja nuk të sjell lumturi, atëherë ata që s'kan para do duhet të gjithë të ishin të lumtur. Të lumtur pikërisht, kjo është edhe kemi kujdes.
të lumtur të bën puna me veten, sa më tepër që ta njohësh veten, ta ruash. Kjo do të bëjë të lumtur, se lumturinë do ta gjesh në vete. As te paraja, as te të mirat materiale, as te varfëria, as te pasuria, as te fama, as te karriera. Po ta letëson jetën apo jo, Besiana? Ata letëson jetën paraja? Natyrisht. Pse jo? Pikash që ta letëson jetën paraja, ne letemi sinqert. Mjet për të arritur qëllimin. Eksakt. E vërtet. Por gjithashtu do të thoja që ne gjatë rrugëtimit ton rritemi edhe profesionalisht, duke fituar më shumë para, rritemi edhe personalisht, dhe këto parat na lehtësojnë jetën, na rrisin standardin e jetës, por ka edhe diçka tjetër, kemi më pak kohë për veten, kemi më pak kohë për familjen, kemi më pak kohë për ato telefonatat e gjata me mamin, që do të thotë, nëse ti fokusohesh vetëm tek paraja, i largohesh aromës së nënës, i largohesh humanitetit, gjërave më... Ndërkohë kemi dhe anën tjetër të paras, le të themi që edhe të dëmton, apo jo, paraja ndonjëherë shkakton edhe divorce, do më thëmë, prishin familjet, si thuash. Adoleshentja ndoshta, nga siguria që ke para, bën jetë më të shturur ndoshta, apo jo? Adoleshentët ndoshta abuzojnë, ose disa njerëz abuzojnë me pasjen e paras. Po, adoleshentët që kanë prindrit e pasur, po patjetër. E që ndorë nga puna, nga ajo disiplina që mund të marri në jetë, që kemi marrë ne. Por nuk ka kjo të bëjmë me para, ne flasëm për para, si kur paraja me qenë një monstrum i rezikshëm edhe, po, paraja të bëjë këtë, paraja të bëjë atë. Paraja është energji. Dhe jona është se si do ta menaxhojmë këtë energji. Unë dua të kam shumë para, dua edhe më shumë të kem, që të jem më i vlefshëm për shoqërinë, të mundi të ju ndihmoj të tjerëve, të kontriboj në shoqëri, të shtoj vlera, edhe nuk ka asgjë të keqe. Nuk është paraja e dëmshme. Nuk ka vrarë, s'ken paraja. Mendoj, më falni një sekond. Mendoj që ju më të rëndësishëm në shoqëri dhe në rrethin tuaj, ju bën dia dhe energjia që ju transmetoni. Eksakt. Edhe paraja është energji. Dhe është energji pozitive apo negative? Pozitive, pse negative? Nuk është djallëzore paraja, sepse mënyrën se si e fitojmë para, ndonjëherë nuk janë gjithmonë mënyra. Nuk ka paraja fajtore. Mënyra se si e fiton paran, unë këtë e kam thënë gjithmonë dhe do të theme dhe në emisionin e juaj. Nëse nuk të bën krenar mënyra se si fiton parat, ma mirë mos i kesh. Sepse energjia që ti krijon gjatë rrugëtimit të fitimeve të parave, mënyra se si bën njerëzit të ndihen, nëse ti ke zhgënjer qindra e mira zemra, nëse ti ke futur njerëzit në vuajtje dhe zemrim e gjëra të tilla dhe ke bërë shumë para dhe thua o tani unë do ta gëzoj jetën e lumtur me këtë para, unë të them nuk do ta gëzosh, sepse ajo energji nuk të takon ti. Ti i ke marr paratë pa dashuri. Po pra, paran që vjen nga krimi, nga trafiqet. Apo e, për atë po thua? Para e cila nuk të bën krenar të ndihesh me mënyrën se si ke fituar. Shiko, ne përdorim për shembull në kontekstin fetar, kur i merr dikujt diçka ose kur t'jep i thua, a ma bën halal, që ai të ta fal. Do të thonë që e rëndësishme gjithmonë. Nuk është në gjendje ta gëzoj atë anën materiale që ka bërë me këtë lloj paraje. Nëse unë të marr ti diçka dhe ti të lë të zemruar, unë duhet ta harroj se ajo para mua do mbojë të lumtur. Nuk është paraja ime, nuk është energjia ime. Po paraja vetë, varaja nuk ka shpirt, parane ka krijuar njeriu. Shumë histori faktikisht nuk e kanë treguar, kanë treguar që kanë jetuar edhe mirë, do më thënë, nuk është se i është kthyer mbrapsht. Shumë pak, le të themi, persona u kthehet mbrapsht kjo gjë. Fal, paraja ka krijuar njeriu apo njeriu para? Dhe tani u bën një monstrum, ajo të na prishë jetën. Jo, jo, ne jetën duhet ta mbajmë vetë në balancin tonë dhe paraja të na shërbejë si energji, thjesht ne për të arritur cilësinë dhe standardin e jetës, po jo për të bërë keq. Kujdes se si fiton paratë. Dorina, absolutisht jam dakord. Duke qenë se je gazetare ekonomie, domethënë gjithkohë shkruan për paranë. Ashtë si si konceptohet pak a shumë ideja për ta fituar paran si shtot e dhe shekit. Paraja e fituar në mënyrë të ndershme, okej, që të lartëson edhe ato veprat mira që ti do të bësh me atë para, ajo do të jetë në përjetësia jote. Ajo është para e jote. Përjetësia jote, pra ti do të kujtohesh gjithmonë për ato vepra. Pastaj është paraja tjetër e fituar në rrugë ekstra ligjore, që sigurisht ajo për momenti për një njeri që e bën, ai mendon se merr pushtet e fiton shumë gjëra, po ajo në të nesër sigurisht do kthehet në një bumerang, do ketë pasojat e asaj paraje.
por unë më shumë doja të ndalesh ata këta njerëz që fitojnë këto para, që janë të pasur, që fitojnë në mënyrë të ligjshme. Edhe ajo nuk është se nuk të bën të humbasësh një pjesë nga vetja jote. U mbet kohën që ti duhet të kalosh me familjen, me fëmijët apo edhe gjëra tjera. Përveç se të bën të ndihesh, je mirë, shumë mirë materialisht, shpirtërisht për ato gjërat e mira, por u mbet edhe ajo të le pak pasojë. Kur je, dhe kur je i varfër pa para, po themi, ose pa para mjaftueshëm dhe jo i varfër, normal që ke kohë të shpenzosh me familjen. A nuk fillon pastaj bëhet sërish paraja, bëhet në një farë mënyrë, bëhet të sherr i familjes, domethënë apo jo, pastaj shkres popullore. Maskarallëk, pastaj kalon në maskarallëk, ë, pastaj se kemi e ka thënë populli më bukur. Është edhe kjo shprehje deri aty kur varfëria hyn nga dera, dashuria del nga dritarja, ë, kështu është kjo shprehje. Varfëria hyn nga dera? Po, kur varfëria hyn nga dera, dashuria del nga dritarja. Ka qenë dashuri e vërtetë ajo. A mund të ekzistojë? A mund të ekzistojë një dashuri dhe pa para? Po natyrisht. Natyrisht se mund të ekzistojë. Paran e ka prodhuar njeriu dhe ka fut disa dizajne aty dhe e printojnë dikundi. Pa. Dashuria nuk printohet dhe nuk dizajnohet nga njeriu, është hinore. Dhe ne duhet kemi kujdes, të lutem, mos bëjmë krasime të këtilla paraja dhe dashuria. Dashuria është hinore, paraja është njerëzore. Por i ndryshojmë ndonjëherë. Duke qenë se je re, këto kalkulimet zakonisht që bëhen sot, pra gjithmonë kur rendim pas djemve, po e themi kështu vajzat e sotme, që bëjnë disa kalkulime që okay, i përshtatet, simpatik, po themi ka këtë, po në fund fare duket sikur paraja llogaritet në listën e tyre apo jo. E vërteta është që llogaritet. Tani ti jemi sinqertë, e vërteta është që llogaritet. Sepse a bëhet marrëdhënia më e bukur dashurore në momentin që gëzon më shumë para? Nuk besoj, sepse mund t'i bësh ato udhëtimet, por nuk mund t'jena i të lumtura sa koha me një person që mund t'jetë shumë herë më i dedikuar kundrejt teje. E vërteta është që kjo ekziston, ka vajza që rendem pas paras, ma dje kanë edhe këtë teorin që nëse unë jam këtu, pse a i mos jetë këtu. Do me thënë nëse unë mundohen dhe kam arritur këtë gjëra, pse a i mos ketë arritur pak më shumë. Në basë se sepse është më shatar me ty, dhe si të ketë arritur a i më shumë, kur të dy keni të njëjtat përvoja, të njëjtat gjëra, nuk bën sens se si mund të ketë ai më shumë se sa ti. Por që njëra e dashurisë që bazohet në shifra paraje. Nuk është e konsistente ajo. Herët ose vohan do dështoj. Është vetëm çështje e një zhgënjimi që është në pritje dikundi në një cep të rrugtimit jetësor. E vërtet, dhe më e trishta është që dhe prindrit, ka prindër që i këshillojnë vajzat e tyre, djemt e tyre, që t'i shikojnë, jo vetëm nga njeriu, por edhe nga kjo pjesa, jo profesioni, jo t'ket një profesion të mirë, që ofron të ardhura. Janë t'i pare si më të kërkuar, por nga ana tjetër kemi dhe të pasurit, të cilët që po themi që e fitojnë para në mënyrë të drejtë, duke si kur dhe ata nuk janë asnjëherë mjaftueshëm aq para dhe aq pasurisa kanë, dhe gjithmonë kërkojnë edhe më shumë. Kjo kthehet në bumerang? Jo, nuk kthehet në bumerang. Pse? Nëse ti e ke potencialin për të krijuar më shumë vlera, më shumë energji. Po ideja është lakmia pra, sepse ti ke më shumë lakmi. Dhe lakmia cilësohet si një virtyt, le të them i ves, jo virtyt, doja të thoja. Ves i keq. Apo jo? Po, natyrisht lakmia hyn në grupin e energjive negative dhe ajo ta mjegullos dhe të dezorienton në jetë. Jemi për këtë dakord, nuk zonë të futet lakmia ati. Mirë po, asnjëherë nuk përjashtohet puna me veten. Njerëzit, unë e njoh njerëz të cilët kanë shumë para dhe janë duke bërë shumë para, mirë po kanë krijuar sisteme, kanë krijuar koncepte pune, kanë krijuar një ekuilibër në jetë. Ata nuk harrojnë të meditojnë, të bëjnë yoga, të bëjnë pushime të rregullta, të lexojnë. Kanë një përditshmëri bukur mirë të organizuar, të kalojnë kohë me familjen, të kujdesen për nevojtarët. Edhe kjo mësohet. Dhe ka shumë njerëz të pasur, të cilët e jetojnë këtë lloj formati të jetës dhe kam një shumë respekt ndaj atyre. Natyrisht ne nuk mund t'i fusëm të gjithë në një thes, ka nga më të ndryshëm, por nuk guxojmë asnjëherë ta lidhim me atë që kam dëgjuar nga profesori, nuk e di kush ishte, se ato njerëz kanë fytyra të zimta, o Zot. Ja, të do lexoja tani sepse prandaj kam në dorë telefonin. Ja, janë shumë njerëz mirë. Për ta thënë konkretisht, nuk kam parë ndonjë pasanik të shkëlqejë fytyra. Thotë profesor përparim Kabo, profesori i njohur hap debat në rrjetet sociale. Do me thënë, do një parejti nuk i shkëlqen fytyra, thot ai, ky është koncepti. Po atyre ai e paska përkaj që duke fytyra në mënyrë të ndershme, sa ata janë më të shqetsuar dhe nuk janë më të lumtur.
i bie që është për këta që fitojnë para në lumë tjera. Shumë pak pas ka pa, profesori. Vetëm Zvicër ka për shemë 1 milion e gjysë milionera, pasanika. Në më thonë, njerë ato në Zvicër nuk i ka pa fare. Dhe unë jëmë njëri për atyre. Pas taj ka disa mi në Shqipëri, në Maqedoni, në Gjermani ka 2 milion milionera. I pasurin në Zvicër, nuk dalohet fare, ai ri me një veshje të thjesht, nuk ka nevojë fare as të duket, as të reklamohet, edhe e ka fytyrën të qeshur. Ai referohet errësisht ambientit shqiptar. Nëse i referohet ambientit shqiptar, në jashtë që nuk të pasur që nuk bie në shkollë. Nëse i referohet ambientit shqiptar, edhe aty nuk ka të drejtë. Se nuk duhet të përgjigjesh. Këtu ne shohim për ditë njerëz që u shkëlqejnë fytyra dhe të pasur nuk janë faktikisht sepse neve e kemi shumë të rëndësishme dhe pjesën e dukjes dhe pjesën e jashtë të pavarësisë brenda është ai mentaliteti ballkanik që këtu të pasur duan të bien në sy me një robë firmato që të bjet në dukje sa më shumë nuk është se janë të prirur drejt asaj forme jetese dhe stili që ju pohuat drejt meditimit, drejt përqafimit të një raporti të drejtë me veten. Unë dua veten time, sa më shumë ta dua veten time, aq më shumë duan të tjerët. A kjo më pëlqen tani? Po, aq më shumë duan të tjerët. Kjo duhet të jetë ajo që duhet na. Eksakt. Gjithmonë duhet me këtë raport duhet të ngrihemi ne vetes. Kemi një të pasur në panel, domethënë që është sheki. Atëherë si bëhet paraja sot? E para duhet të bësh atë që dashuron. Kjo nuk guxon të vendoset në pikpjeqje. Nëse dashuron atë që bën, dije se është rruga e drejtë. Kjo është e nisma e parë. Pastaj duhet një gjë të kuptosh. Kjo ana spirituale që keni juve, kjo ta ka sjell paran apo edhe kjo? Nuk mund vetëm kësaj të ngjeshim. Ne jemi një sistem kompleks. Ne jemi mendje, trup, shpirt. Të tre këta komponente nevojiten që ne të bëjmë para, me që, okej, e kemi para, sepse duhet pak mëndri. Pastaj duhet edhe një gjënë të kuptojmë. Duhet të kemi një vizion. Qfar është ajo që ne bëjmë? Do me thonë, a onë diçka që ne ishtojmë vlerë vetës dhe shoqërisë, a shkon në favor të shoqërisë, në favor të mirëqenjes së përgjithshme. Njerëzit e pasur. Eksakt, kjo është e parë. Edhe dita e treta një gjënë duhet të kuptojmë. Se ky rrugëtim është i lidhur me dhimbje, me sfida, me refuzime, me nuk është një rrugëtim hajse me përkdhelje dhe une duke qëndruar dikundi edhe do vinë parat. Jo, nuk është. Domethënë këta tre gjëra duhet të kuptuar. Le gjaku themi neve nga lojra, apo jo? Po, e vërtet. Besiana, e ke dëgjuar, besoj, je rritur me këtë shprehje? E kam dëgjuar, jam rritur me këtë shprehje dhe kam qenë një ish studente që në vitin e parë të studimeve të mia, paralelisht edhe kam punuar. Edhe pse prindrit nuk ma lejonin, në fillim punoja fshehurazi, punoja part-time, i thoja, jo, isha duke studuar, por që fitimet e tua të para, lekët e tua të parë, ti aty fillon të dhimbsen shumë. Gjithë e kemi kaluar atë fazë. Keni dëgjuar atë thënje se paraja e prish karakterin e njeriu. E di cilin karakter e prish? Të ati njeriu që s'ka pas karakter. Të ati e prish. Një njeri që ka karakter, nuk mund të ta prish paraja karakterin tënd. Po pak i shohim të persona me thënë të vërtetën. Pra duket si kur vërtet njerëzit që bëhen zengjin, themi neve, ose hipi në një pushtet, nëse nuk e kam patur më përpara, ne automatikisht fillojmë, kryojmë kontradita me ato person, Dorina, sepse na duke si kur ai personi ka ndryshuar, do me thënë, është pozita e ti, mënyra se si ka fituar parat, pra është paraja, apo është vërtet personi që... është me vlerat, unë mendoj se ka të bëjë me vlerat, sa vlera ka e njeri, dhe si i ndan vlerat, a i si percepton vlerat a i njeri, si i ka ndërtuar vlerat. Kjo është shumë e drejtë e vlerë, për para kësaj ka diçka tjetër. Ne jemi shoqëri paragjikuese. Dhe unë e di vetë, është desh ti largoj disa paragjikime që mi thanë mu prindët e familjarët e mi se o, njerëzit pasanik, o, ato të apin gjakun me këshu, ato të marën, ato të shfridzojnë, ato të bojnë, ato të këthejnë. Privat të apin gjakun, thënë shqiptarë. Jo, kështu jem rritë une. Po, tani e di se nuk është ashtu. Si është? Paragjikimet janë shumë të rrezikshme. Dhe një pjesë asaj që ne mendojmë se njerëzit e pasur janë të këqinj, janë pasuruar në forma jo të mira, jo legale, ka të bëj në vitë e parë me paragjikimet ne që kemi për njerëzit e pasur. Pra, ka të bëj me atë që neve nuk e kemi arritur dot, është ideja? Po, natyrisht është edhe ajo. Po, shiko, po, ne jemi një qenje që kultivojmë xhelozi dhe zili mrenda.
pse ai të ketë dhe unë mos kem. Dhe ne shikojmë vetëm të arriturat e dikuj. Ne nuk shikojmë orët e tëra se si ka shkuar atje, djersa, dhimbjet, zbritjet, rritjet, lëvizjet, refuzimet e gjërat e krejt. Këto rreziqet që ka pas ai njeri. Këto, kur e shikojmë suksesin, themi, ja, pa aja ka fut, aja ka bërë këtë, aja ka bërë atë. Sepse nuk e kuptojmë rukëtimin. Ka vjedhur diçka. Ka vjedhur diçka. Paragjikimi. Uroj që shoqëria jonë të shërohet nga paragjikimi, nga mlefi, nga zemrimi, nga zilia, nga xhelozia, se nuk na shkon kjo. Neve na duhet njerëz të pasur që janë krenarë se si e fitojnë pasurinë e tyre dhe kontribuojnë në nivel shoqëror për këtë profil të njerëzve ka shoqëria jonë nevojë. Mos harojmë se niveli i mirëqenies së shoqërisë varet nga niveli i mirëqenies së bizneseve në një vend. Patjetër. Besiana, ti duke qenë se je rea, mendon të bësh para në jetë? Unë mendoj që të rriten profesionalisht, dhe nëse rriten profesionalisht, mendoj që edhe standardet e mia të kohës time do të flasin vetë. Që do të thotë, nëse kur unë isha studente, kisha një kosto pak më të ullë të kohës time, pas si mbylla studimet, sigurisht që kjo vjen dhe rritet, dhe është shumë e qartë më pas se CV-ja ime flet vetë, kështu që unë këtë synoj aktualisht. Anën profesionale. Anën profesionale. Në momentin që ti rritesh, je kalkuluese, po themi, duke shkuar përpara. Merresh me biznesin. Atëherë, duke ditur mekanizma se si funksionon paraja, a je në gjendje të bësh para? Ti thua të ndërmarr një supermarket, një biznes. Po, domethënë, është fikse se ndonjëherë ka disa njerëz që edhe nuk dinë si të bëjnë para, ë? Mira, ajo është ajo. Nuk din bëj llogarit ose nuk e di, biznese që të dish se sa të kesh. Që falimentojnë, pra, domethënë ka disa mekanizma për mënyrën se si duhet ta menaxhojmë paran. Mendoj se disa gjëra kështu i kam kuptuar nga puna ime si gazetar ekonomie se si mund të bëhet. Po të sillësh një risi në treg, po të sillësh diçka që i vlen njerëzve, pastaj përveç atyre politikave që përdorin këto bizneset me çmimet e me gjërat, mund të kem kuptuar diçka, por jo për të bërë në një pasuri të madhe. Aq mjaftueshëm sa që mund të më nevojiten. Por jo për të bërë pasur. Ke frikë nga para, pse mos më bëj një pasuri të madhe? Njerëzit kanë frikë nga paraja. Unë di edhe në trajnim, sa para dëshiron. Do të rrezik, pra ideja është për të kapërcyer fikse këtë moment, pra ku ti sigurohesh që ke fituar, themi le një pjesë të ardhura dhe më pas është ajo via kushe le temi që duhet të hym në guxim më shumë, në rrezik më shumë për të kapërcyer paksa këtë handicap. Dhe konceptin për të patur më shumë para. Duke u marrë me bizneset dhe duke analizuar dhe ato se çfarë ka ndodhur me biznesin në shqiptar, ndër vite unë mendoj që duhet të jetë dhe koha e përshtatshme për të bërë këtë lloj paraje. Pra shikojmë bizneset, për shembull, ishin bizneset e viteve 90 në Shqipëri, ishte një treg i pahapur, njerëzit ishin të urritur për shumë mallra konsumi, sepse ishim një vend i mbyllur. Këta përfituan shumë, ishin këto biznese që rritën shumë të ardhurat e vijuan atyre. Pra, duhet vinë një moment i durë, të jetë koha e përshtatshme për të arritur për të bërë, jo të investohet kështu në ty, mundi disa mekanizma teorike. Sheki është gati, sheki të ta kundërshtoj. Moment i durë, jo ta kundërshtoj. Jo, nuk kundërshtoj. Sa duhet të vinë moment i durë, e dikur moment i durë. E dikur koha e përshtatshme. Gjithmonë në tani, kur ti je gati, kur ti fillon, bravo. Kur ti fillon, gjithmonë koha e përshtatshme. Unë njoh njerëz që vinë në trajnime, kam bënë edhe 15 vite që vinë për trajnim, thamë, e nuk ka ardhur koha akoma, për ata nuk vjen koha asnjëherë. Flas koha individuale, unë flas koha në përgjithësi për momentet që janë pjeku. Ne jetojmë në kohën. Dua ta hap për shembull një televizion, por pse duhet ta hap kur Shqipëria ka me qindra televiziona, mban ky treg me një televizion tjetër? Po ta hapësh një televizion që portal, nuk është parë deri tani ai model televizioni, ndoshta është. Ne të shikojmë nevojat e tregut, shikoj për çfarë ka nevojë njerëzimi, nëse s'ka nevojë për televizion. Po, pastaj është një treg shumë global. Kujdes, ne duhet kemi kujdes nga mendja jonë, po shikoj se mendja na limiton mundësitë. Njerëzit kanë frikë nga paraja, i thon sa para don të kesh në këto trajnimet ku ne përcaktojmë qëllimet. Po të kem diçka, po mbietoj se shiko po rritet tarifa e ujit, e çmimet e artikujve ushqimor. Vetëm mbietoj, vetëm atë i thon, po thuja don 100 mijë, 100 mijë janë shumë lekë.
Guximi patjetër që duhet. Kjo lidhet dhe me sigurinë e vendit. Tu kapim disa hallka tjera. Me sigurinë, un kam menduar më para se tani qarkulloj më tepër në Zvicër, thotë këtu në Shqipëri këtu s'ka lek, këto njerëzit kanë. Cili është biznesi që merr sheki? Un jam marr me gastronomi dhe me tregtin, me metalet e çmuara ari dhe argjend në bursat në për disa bursa në Evropë dhe me letrat me vlerë. Dhe vazhdon akoma? Po, vazhdon akoma me këtë bën këtë biznes. Dua të dal më shumë tek ajo, a është një prone trashëguar një... Jo, jo fare, unë kam filluar nga zero, e, kam hikë për shkaqe ekonomike nga Macedonia në moshën 20 vjeçare dhe vazhdoj të jetoj në, në Zvicër. Shiko, rritja, nuk ka rritje të menjëhershme, të gjitha ato rritjet eksponenciale janë të dëmshme, nuk janë të shëndetshme. Siç nuk ka shëndetshëm një fëmijë të lind brenda 3 muajve. Ligjet e natyrës nuk mund të therë. Ekziston një fazë pjekurisë ku ti duhet që të dëshmosh disa gjëra kundrejt Zotit Universit se e meriton suksesin, por nuk të ngjelesh pa shpërblim asnjëherë. Unë nuk kam takuar një njeri i cili bën një punë me plot dashuri, ka një vizion të qartë, është entuziast, përkushtohet në mënyrë të vazhdueshme, është i zgjuar dhe nuk ka lek. Nuk kam takuar. Unë s'kam takuar, 58 vite i bona, asë në Zvicër, asë Shqipëri, asë Maqedoni. Përshu që punoni, besoni të kemira. Qëfar me ndonë se kanë frik njerëzit, pra, më shumë, qëfar ke kuptuar, sheki, deri tani? Qëfar i trëmp, ndaj paras? Jo, ndaj paras, i frek frika, më tepër që njerëzit i blokon, është frika nga dështimi. Mendoj se dështojnë dhe për këtë nuk fillojnë. Nuk marrin hapin, pra do guxim të bësh para, apo jo? Jo, do guxim dhe duhet të pastrojmë me disa programe. Shumica e njerëzve, me që unë merrem me deprogramimin e subkonsciencës së njerëzve, thotë, unë parat kem, o, nuk më ka pas gjyshi para, s'ka pas baba, para une. Njerëzit, me të vërtet, besojnë se ai nuk mund ketë, thotë, të gjithë të tjerët mund kenë, po, unë para, jo, lere, më unë nga kriju zati për para. Jemi të program... Duhet të punosh me mëndje njërë dhe të kuptosh që të je në gjendje të bësh para. Gjithkush nga ne është në gjendje të bësh para, apo jo? Bravo, gjithkush. Se, qëfar në mungon? Ne, kundrejt universit, jemi të gjithë të barabartë. Dhe pastaj dalojmë nga doza e përkushtimit në jetë. Kështu që nëse do të thuash tani. Jo, po bëj shumë të lehtë, do na shtojnë miliardë. Jo, nuk e bën të lehtë. Po nuk do të shtojnë këtu në Shqipëri. Jo, unë të mos e limito veten nëpërmjet me se mendja bën limite dhe ti thua. Mendja ve kufit, po janë disa njerëz që faktikisht biznesin e kanë të lindur. E kanë tregu që fëmijë nuk mund të bashë din të bëjnë ekonomi. Mënyrën se si kanë bërë biznes, për shkak se ka shumë episode dhe jam e bindur që unë edhe po të pyes për fëmirin tënde, duhet të kesh patjetër copëza të tilla që të kanë çuar në mekanizmat e biznesit. Apo jo? Po, natyrisht. Gjithmonë kam besuar nëse mund dikush tjetër ta bëj që duket si unë, që vjen nga edhe ai ka lindur si unë nga një femër, nga një nën, atëherë mundi edhe unë ta bëj. Kjo ka qenë, nuk më zhdukur e pamundshme. Dhe pastaj jam marr me atë se çdo profil i biznesit, i aktivitetit ka disa tiparet që ti duhet të ndjekësh, edhe nuk më ka munguar suksesi as në sport, as në tregtim me letrat me vlerë, as në turizëm, që kam pasur edhe restorantet e mia. Ne do të thënë, pak a shumë këto njerëzve neve u themi gjithmonë që njerëzve që u kanë dalë, pra, themi po ai është i zgjuar, ai është i shkathët, ai ka lindur, do të thënë, ka lindur për atë punë. Dhe Besiana, atëherë çfarë si gjendesh ti përballë këtyre njerëzve, pra këtyre shprehjeve ose tamam, këtyre njerëzve, sepse gjithmonë i hasim në jetë. Që themi, kjo punë është për ty, o vla, nuk është për mua. Më kupton? Do më thënë që këtu ne fillojmë e përjashtojmë vetën. Unë mendoj edhe i peshoj shumë fort asaj shprehjes, që nëse ti bën punën që don, ti nuk do të punosh me asnjë ditë. Që do të thotë, do të jesh shumë i lidhur, do e bësh me shumë pasion atë punën. Madje vërtet pa menduar për paran do të thuash. Domethënë të punosh pa menduar për paran. Edhe pa menduar për paran, e vërtet, edhe pa menduar për paran sepse merr një feedback, merr një kënaqësi që mbas edhe paraja nuk ta jep, lidhet dhe me temën tonë. Paraja është pasoja, ndërsa puna është shkaku. Po. Shkaku, pasoja. Puna është shkaku, po ta jep në një kohë të caktuar, për shembull profesionin tim dhe un kur mbaruam studime dhe zgjodha të bëhem gazetare ekonomie. Kolegët që tani kanë kolegë dhe studentët e tjerë, ua, është e vështirë, si do merresh me ekonomi, si arrit dhe si kështu. Dhe më thënë... Në fillim e fillove të për çështje pasioni. E fillova për çështje pasioni dhe ja arrita, do më thënë. Në qofë se ti punon
sistematikisht me veten. Fillove me çështje pasioni dhe pastaj arrita. Po, me çështje pasioni dhe arrita. Yes. Ja, arrita dhe tani... Po, a të ka bërë ai pasion deri tani të pasur? Profesioni jon ti e di, në qoftë s'ke pasion, ky profesion nuk bëhet. Nuk bëhet, dakord, po të pasur atë pasur. Të pasur materialisht, nuk po të them që un mund të jem e pasur materialisht në nivelet e zotërisë, nuk jam në ato nivele, sepse jam biznesmen. Jo, po unë nuk jam tani Bill Gates këtu. Ose Trump, më që ishte te ato pasuritë e paluajtshme. Shikoj, pasur ose cili i cili ndihet mirë, ka një shëndet të përkryer, ka një familje të bukur. Jo, se dua të arrit tek fazat e Dorinës, pra, do me thënë, është ajo kisa. Profesionalisht, do me thënë, kjo pun, po se bërë me pasion, kjo pasion na kam bajtur dhe vazhdojnë të nëmbaj. Ja kam arritur nga kjo anë dhe ndije me lumë. Po, a fillon një moment që... Për mua kjo është pasuri. Personi fillon e mërzitet nga profesioni ti, do me thënë, duke qënë se pasioni deri diku ka ecur, por... Nga nuk kam arritur ato, nuk kam arritur ato si pra ato anën materiale. Mund të ketë shumë njerëz që janë në këtë profesion janë të pasur, po. Pse e po këtu pra unë atë që e nisa bisedën në fillim, këtu janë pasaj parimet. Pastaj kalojmë tek Balzaku, po, jo, do të thuash. Jo, këtu pastaj kalojmë te parimet, sepse mund të zgjidhë që unë të jem në një post, edhe ky post të më pasuroj, por do më mbas shumë vlera, por them ose do ta vazhdoj. Këtu pasaj aty, po nëse... kjo tregon se sa me parime je, që ti thua vetes, aty e ndal veten, që okej, okay, unë po bëj këtë profesion, profesioni im, është pasionin mes, është puna ime, s'do më bëj të pasur, por do ta vazhdoj, ose do më bëj të pasur, por do shkel në disa vlera. Pasaj këtu... E gjithë shka vërtitet rreth vlerës pasaj. Dhe pasaj kur fillon e merë postin, e merë postin dhe fillon shket vlerat, sepse mendojnë që postin e ketë merituar, por nga mënyra se si e ke zhvilluar profesioni që nuk e fituar mjaftushën para, postit të ndimon pasaj që të fitosh para duke shkelur këto vlera që thamë. Duke shkelur këto vlera, pasaj të tjetërsohesh si njeri. Kthehet edhe kjo si bumerang? Po pa tjetër, tjetërsohesh si njeri, pasi ke humbur atë, mund të humbësh shumë njerëz, mund të humbash shoqërinë, mund të humbash gjëra të tjera. Unë mendoj se vjen pasaj tjetërsimi njeriut edhe gati nuk njihet edhe pasaj mund të ketë pasoja të tjera tek ai njeri. Mund të jetë një njeri që... Sa vite i duhet një personi sheki që të bëhet i pasur, këtë para? E para njerë duhet të definojmë se çfarë është i pasur. Po. Se ka njerës që kanë, po ja fusë një shifër tani, 10 milion cash dhe nuk ndihet i pasur. Se do më shumë? Po, sepse nuk është shliruar nga egoje. Një ego e egzageruar në qenjën tonë, deri në frimzjerje në fundit, do të trokas të temenja se ti duhet të bësh edhe më tepër. Këtu dalojmë. Po, thonë, për ndoshtë qfar... është qëllim aji, sepse ndoj njëherë paraj mund të kthehet dhe qëllim. Do me thënë kthehet, si të dashurojmë në profesionin e gazetaris, ose unë për shumë që kam pasion televizionin, që kam shumë vite, po ashtu ka dhe personat të tjerë që kanë pasion paran. Pra, e kanë njësoj ndjesin si që marim edhe ne në profesionet të ndryshme. I pasur kur je atëherë kur ke aq para që të jetosh jetën që ti mendon se e meriton. A e kuptoj, dhe më thënë kjo është kufiri. Atëherë je në regu. Ndërsa nëse e bën punën që e kje ti pasion, atëherë nuk ka limite, sepse ti nuk meresh më me shifrat. Sa? Ti do të tregoj një herë në vit kontabilisti ose di herë kur të kesh takim me ato do të thotë e di çfarë këtë vit ne kemi një cash flow prej kaç milionësh. Jo, ti do merresh se si ta rrisësh biznesin, ti do merresh se si ta konvertojsh atë në vlera, në më shumë para, ti merresh me diçka tjetër, nuk merresh me këtë. Ti merresh me idenë, ti merresh me farën. Të korrurat vinë pastaj vetvetiu. Nëse ti e konsolidon farën të cilën e mbjell dhe fokusohesh aty, të korurat vinë vetë vetiu, por nëse fara nuk është të shëndosh, atër edhe të korurat dhe jenë të sëmura. Nëse rënjët nuk jenë të forta, edhe degët dhe jenë të dopta. E vërtet, dhe kësaj do t'i peshoja shumë, dhe do t'i jepja një mesaj të rive, që janë bankat e studimeve. Në momentin që i e me studimet i me ndonë që shumë larga jo dita edhe ndo njëheri bënë edhe skip atyre librave, i përkushtohesh në base më shumë edhe punës, por që nëse ti ke një formim të mirë, do të vitë, gjdo gjë është donë kohën e vetë, gjdo gjë është halkë, do të vitë ai momenti që do kesh më shumë fitimet. A janë të rritë sot të priru më shumë të mendojnë që të fitojnë atë parane shpejtë?
Jam, shumë. Dhe shumica e të... Dhe jo të ulen dhe të kalojnë ato shkallët, të gjitha ato fazat e jetës. Për aq kohë sa kanë shok të ngushtë celularin dhe shikojnë jetën luksoze dhe nuk kanë librin, se nëse do kishin librin, do zhvillonin imaginatën, do ishin... Edhe prirjet e tyre do ishin diku tjetër. Për aq kohë sa shumica janë duke bërë scroll jetën luksoze, parat, gjërat që duan kohën e tyre për të arritur, sigurisht që kjo lë shumë për të dëshiruar tek të rinj. Po, i irriton të rrit. Kjo i irriton suksesi që shikohet në për rjetet sociale, por nuk kanë të rrit faj në këtë. Faj kemi ne të gjithë. Ne kemi përshpetuar jetën dhe kemi qitë në dimenzione maramendës të shpetsis. E jetojmë jetën shumë shpet dhe duam gjithçka të bëhet më shpet, më mirë, më e madhe, më kështu, dhe të rrit janë pjesë e shoqërisë. Edhe ata dëshirojnë që ta ndjekin këtë ritëm. Por, ajo që unë konstatoj edhe e them me plot dashuri dhe plot kënaqësi, ne, përfshin edhe të rritë, por edhe ne, se nuk i kemi nga 90 vite, 100 vite, jetojmë në epokën më të mirë të njerëzimit, mundësit për të fituar para, mundësit për të konvertuar vetën në verzionin më të bukur. Shekje e shikon komplet në dryshe situatën. Po pse, çfarë të keqe ka në kohën në të cilën ne jetojmë? Jemi në pozitën më të mirë për të fituar para. Pse? Po pra... Po mundësit janë të shumëta. Në më thënë, nga që bota është me hapur të thuash? Natyrisht, ne jetojmë në kohën e globalizimit, në kohën e digitalizimit. Unë, për shembul, dikur, për të fituar një shumë të caktuar, duhet të boja 10 veprime, ndërsa sot mjaftojnë 2 veprime të i boj, sepse ti ulesh në zyrë, i ketë gjitha gjërat, ti mban takime gjatë kohës o Covidit, unë kam boja biznes duke qëndruar në dhomë, nuk dilja nga dhoma. Boja meditimin, boja ato ushtrimet fizike, ulesha në Zoom edhe aktivizoja platformën dhe boja ti biznis këshu në... Pasi kishe shtruar rrugën, nëse këshu nuk mund të fillohet është ideja. Pra ndaj, dalim të ka e pyta që unë të tharë që sa vite i duhet një personi, sa vite i duhet pra për të kryuar, le të themi, paranë e ti? Po themi nga zero, ja, duke marrë dhe shëmbullin tënë, pra sepse thej që unë e kam njësur nga zero, ja. Shikoj, 5 vitet e para janë të rëndësishme. Të bëje parat që ty të kënaqte, pra të ishe i plotësuar. 4 vite e bëna milionin e parë. 2004-ën, fillova si supermarës në Zvicër, 2008-ën kisha milionin e parë. Dhe pastaj duke ndjekur statistikat, shikoj, 5 vitet e para janë shumë të rëndësishme. Nëse 5 vitet e para ja del, atëre ke bërë edhe milionin e parë, sepse shumica e bizneseve, deri 80% dështojnë në 5 vitet e para. Në përgjithësi, është një statistikë globale. Besoj se Dorina e din këtë edhe më mirë se une. Do me thonë, nëse je i pregatitur mirë dhe ndjek disa parimet të shëndosha dhe nuk ke ëndra të përshpejtuara që në mënyrë eksponenciale sot për nesër të bëhemi pasur dhe nuk e ke fokusin vetëm tek paraja, por tek ideja, tek fara që ti mbjell, tek vlera që shton, 5 vite mjaftojnë që ti të kalosh në një nivel tjetër. Dorina? Jam plusisht dhe akord. 5 vite, jë dhe akord. Edhe për 4, mos e kundërshtot edhe me 4 vite mund. Milionin e pare kishën e euro? Franka të Zvicrës. Jo, me qënë se ka punuar me Zvicrën, të ta kisë e lekon e asa. Po ndoshta, a është edhe vëndi në njërë që të ndimon që të fitosh para? Do me thënë, ato lek mund t'i bëjë edhe në Shqipëri? Vëndi, ideja, një njëri që largohet, nuk e di që kushte këmi jetuar ju zotrin në Maqedoni, do me thënë njëta ju. Jo, unë e këtu takoj njërës në Shqipëri që kanë bëjë milione në këta kushte. Kur t'i vjen nga një familje varfër dhe ikë në i vënd tjetër, oke, të ndimon kjo ideja e globalizimit, i globalizimin a jep shumë mundësi, por edhe kjo e brëndshme, që unë kërkoj të dalë nga kjo ambient ku jam, nga kjo rreth ku jam, mos jem më, dhe më thëmë mendoj që edhe kjo ka qenë një shtysë. Shumë faktor luaj në rol. Lua faktor i rol, dhe edhe unë e përmënda dhe më parë që luan dhe koha se ku ne vendosim të bëjmë biznes. Ndoshta në atë kohë ka qenë më e lehtë për ty, kurse tani ka faktor të tjerë, është globalizimi, hapja e mundësive, ndaj edhe të rinjt, shumë të rinjt, largohen vend, se thonë, jashtë Shqipërisë, se thonë këtu, aq janë mundësit për të paguar, nuk ke mundësi, për juar biznes. Nuk ndjen mirë me këto pagesa, duan të vend në një shtetja, të paguaj më mirë, të kenë mundësit, të kenë apsira më të mëdha ekonomike për veten e tyre, vetëm që unë jam e ndjej veten, ndjej një keqardhje për këta të rinjtë që synojnë drejt asaj det për të pasuruar sa më shpejt.
Dhe këtë nuk ja u ve vetëm... Nuk e natyrshme kjo. Jo, nuk ja u ve celularit e këtyre gjërave, më shumë ja ve modelet. Ka dhe shumë biznese këtu, modelin ekonomik që kanë kryuar shumë biznese. Ju bëjnë thirrje të rinjve, po janë për shumë këto platformat... Këto që për shumë platformat Forex, ju bëjnë thirrje të ajde një pasurojnë një shpejt, dhe dërmjet, ato pasurojnë dërmjet mashtrimit. Pra të rinjme, kjo është një... Do më thënë është për të ardhur keq. Për modelet ketë të drejt. Këtë kemi biseduar edhe para 20 viteve Zvicër dhe në Gjermani. Ka modele biznesesh që janë... Po kemi ne modele biznesesh. Unë ndjek një trajnim dhe janë folës ati, e rruga drejt suksesit dhe mishtro biznesin, i konceptuar nga Vasil Naçi. Neve na duan modele adekuate për të ndjekur që na tregojnë neve saktësisht se si ndërtohet një biznes, çfarë parimesh duhet ndjekur, si duhet kultivuar ideja, si duhet pozicionuar në treg, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Varësisht, dhe kjo luan shumë rol, çfarë modelesh ne ndjekim. Uroj që shoqëria jonë të ketë më tepër modele të formatit Vasil Naçi. Po që është një model serioze dhe një model i rritur në mënyrë shumë dinjitoze në vite si biznes. Eksakt, edhe... Kompania e zotrisë. Që mund të shërbej në mënyrë të drejt për drejt, madje nuk e leja i vetën si model, dhe e them me plot krenari këtë, ai nga diherë në vit mban trajnime mjeshtro biznesin dhe rruga drejt suksesit për të mësuar të rive popullit këtu se si ndërtohet një biznes. Kam qenë pjesë e këtij trajnimi dhe është mrekullueshëm. Ja pra, nuk na mungojnë edhe modele të këtilla. Okej, po. Jo, ideja është që a mund ta bëje milionin e parë në Shqipëri duke nisur le të themi nga rrethanat e mënyrës se si e ke filluar, e keni filluar juve, pra kjo ishte ideja. Nuk ka ide më të fuqishme se sa idesë të cilës i ka ardhur koha. Nëse ne jemi kreativ dhe nëse ne hulumtojmë, mundësit janë të palimituara dhe nuk të thot askush se pa tjetër ti të duhem 5 vite për të bërë milionin e parë. Unë një njërës që brenda 3 viteve kanë kaluar pra këtë dimenzion. Ajo që ka të bëjë është fuqia e idejës, sa e qëlluar është ajo në hapsirë dhe kohë. E kuptoj. Besiana? Dhe unë do e besoja këtë, ma dje do thoja që është më mirë të punosh zgjuar se sa të punosh shumë, se ne ndonjëherë bëjmë një llogari që po pritë se 24 orë ka dita. Dy punë mund të bëja, po bëjmë 3 punë, që pëse janë këto profilet që operojnë online, po pritë se një njeri jam dhe unë. Por, nëse ti... Në thë shumë e përlumësh nga njërë. Por, nëse ti e studion tregun dhe punon zgjuar, mendoj që mund të arri shumë, se sa të punosh në sasi, se sa me mëndje, të thonë. Atere, mos i trëmbemi paras. Mos i trëmbemi. Duhet i trëmbemi. Dhe që arritëm në konkluzion që deri diku paraj të bënë edhe të lumtur. Për deri sa diskutuam shumë aspekte. Ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua. Falenderit nga ana ime. Falenderit. Mirë të dashur, kemi publicitet dhe më pas do të jemi në pjesën tjetër të programit.